Shqipa, qërë pëndodh? Ilir Meta po sërmohen për një javë tash, më spak në domani. Po, përgjigja është, palët, është e thashtë dhe i më parë, që palët kanë një loj qëndrimi për simetrin e goditjes së spakut në nivellet e lartat politik, bërjes dhe vendimarjes shqiptare. Goditja fillon nga Edi Rama, e përfundoi Zoti Meta, fjalimin e radhës, ndërkohë që nga ana tjetër, shumica në qeverisje e kryeministrit Rama thot që peshkaqenët, në fakt thuaj se tani nuk e përdorim më stilemën peshqit e mëdhenj, kemi kohë që nuk e dëgjojmë, ë. E mori luajmë me veten. Edhe tani thot i kapi ai gjithë. Unë e shikoj si një lëvizje politike këtë të Zotit Meta, dhe është një protagonizëm i cili stigmatizon institucionin më sfidus për antikorrupsionin në Shqipëri. Ne nuk kemi një institucion të dytë për të goditur penalisht korrupsionin e lartë në Shqipëri. Të vetmi ne kemi rishtar si institucion, se kështu quhet. SPAK është një institucion rishtar, dhe tek rishtariteti mos kërko kur absoluten dhe aq më tepër atë që quhet ekzekutimin masiv të një gjëje që është dimensionale. Në Shqipëri korrupsioni nga të gjitha raportet konsiderohet i madh, i trashëguar, i gangrenizuar, i endogen, etj, ka shumë epitete që mund t'i vjen korrupsionit. Por në fjalimin e përsëritur të Zotit Meta, që e atakon në mënyrë individuale kreun e SPAK-ut, Zotin Dumani, unë më shumë se sa një përballje midis të akuzuarit me akuzusin, shikoj një qasje politike, një protagonizëm politik, të cilin sipas mendjesime e lexoj në dy aspekte. E para kërkon që pa shkuar në statusin se në pse tani sjemi as vit elektoral, nuk ka sjemi, jo, jo ai ka, jo, ka i nuk është vit elektoral, por është vit i fort politik për të. Dhe politika është e vetmja shpresë. Ku ishte ai? Ai s'ka qenë gjithsokoh. E para njëra ai kërkon të formalizoj partinë e vet, të re. Pra që ripakzuar. Nga zgjedhjet e fundit lokale ai po, nuk duk mos. Po jo vetëm kaq. Ai ka një de facto në historinë e 2 apo 3 zgjedhjeve të pjesme apo të plota të fundit në Shqipëri, ka qenë partia kryesore formale e opozitës. Se Partia Demokratike për shkak të krizës nuk ka bërë gjë tjetër veç se ka përdorur logon e tij dhe formalisht ka përdorur atë që quhet arketipin administrativ të procesit zgjedhor. Dhe këtë nuk duhet ta ignorojmë. Në politikë jo vlen më shumë. Po që na bllokoi Rama me gjykat prej 3 vjetësh. Po është arsye tjetër, le ta mbarojmë. Mos ta ignorojmë këtë. Mirë, atë nuk duhet ta injorojmë, të duhet ta injorojmë. Pra ka mundësi po më bëri një pyetje për Zotin Meta tani. Po bën një kot, një atakim kot, se s'është s'ka fare. Më pyeti çfarë do thot Zoti Meta me këtë? Do të më shpjegoj një gjë tjetër sipas mendjes sime. Po pra, po tash po përdor opozita të logon në ndërkohë që nuk thuhet kjo tjetër se pse. Jo, më duhet thënë kjo. Që na bllokoi me gjykatën e Tiranës. Kjo duhet thënë. Gjykatën e pavarur, e re, reformën e kur, në kushtet kur Zoti Meta. 3 vjet për një gjyq logoje. Në kushtet kur Zoti Meta atakon institucionin më të rëndësishëm dhe më potencial në imazhin publik, në imazhin publik se nuk abuzoj me fjalën, çfarë bën? Po kërkon të potencohet politikisht, rrit potencohet politikisht. Do të bëhet sepse do të faktorizohet. Kërkon që të marrë një protagonizëm i cili e eklipson të tjerët si protagonist në spektrin opozitar. Dhe de facto këtë gjë po bën. Dhe ka krijuar një datë kalendarike për llogaritë partisë vet që është konventa e datës 27 që të marri me një gurt vrasi disa zoj. Një nga zojt është te partia e vet, që të mos jetë më i diskutueshëm si lider brenda partisë, se s'ka shanse. Ka qenë i diskutueshëm vetëm. Mirë, po un po them si. Dhe e dyta, po jo më konkuron një parti e cila që është destrukturuar për shkak të edhe të krizës së saj brendshme. Prandaj del rreth më rreth dhe kërkon që të nxjis militantët dhe antarësinë e partisë së vet. Pra po thua që dhe marrëdhënia me Monikën apo shërbimi me Monikën nuk e kanë seriozisht, thjesht është për mund ta kenë seriozisht, por nuk është efektualisht, nuk është se kanë ndikim të madh në elektorat dhe në antarësinë e partisë kjo. Përballja me bashorten brenda partisë tënde nuk është në një luftë e madhe. Nuk është se shqiptarët nuk i njehin për këtë, dhe ai e di më mirë se ne këtë gjë. Ai është luftë madhe. Ai nuk luftë madhe nëse është serioze. Ai përdor çdo efektin për imazhe politike të tij dhe këtë gjë po bën. Po pra, ju po thoni që nuk është. S'është, pra ai e ka, po jo më e ka objektivin e ka më lart. Po sot ai bëri deklaratë se kishte bërë asnjëherë tjetër. Do bëj protesta tek rruga e Shpresës, përballë poshtë ballkonit doktorit, që është ideja që un jam zotri një protagonist në rrugë i
kryopozitarizmit. Pse tani, pse jo më parë? Pra, ka shumë nga ta që thonë, është në hetim, do arrestohet sot, do arrestohet nesër, Burgun vete ka përmendur Meta në këto deklarimet e kohëve të fundit. Çfarë po ndodh? Pse pikërisht tani po e bën këtë gjë? Unë e kam thënë, këto akuzat dhe përshpëritjet populiste në sokakët, ne në Gjirokastër thoshim sokakët e qytetit, që dini... Sokaku i të marrëve. Po, jo, se të marrëve është sokak tjetër. Da, i di mirë sokaket unë. Po, mund që një kam letë.